Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. La hala. E mira test fly. Prova një dyshku. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jem Shuki. Sot çka na të lut qellojan, jena të lut futboll. Pak si menaxher ku marr çito që sa i bukur jam. Bëni një like kësha lut një video. Okej. Okay. Skip match, s'po du me lut me çka jena të lut, me cilën ekip, me Palermo nashta, Palermo po. Skip this match, inshallah rezultat fitus. Parma 0-3 Milani ka fitu. 46 pik, i pari normal. Muina me bo një sevit vogël që aty, mos të gutëm. Ta shkan menor transferat qok. Nashta. Njerë du të me bo timin e fort. Nuk dojnë lojtar të na më ardhë. Për shemëll, arsye e vetë me është pse nuk dojnë më ardhë të na lojtar. Save normal të 6-ta me njerë me bo. Ose të 7-ta për e bëj save. Nuk dojnë më ardhë lojtar të na. Arsye e vetë me që nuk na njojnë ala si ekip. Se ishtë ku më lezu në internet. U 4-2 Fiorentina, Milani po dominon, normal. Juventusin e kina shumë rapa, 2 pikën të ikë. Edhe qëto pe kry me njerë me skip match. Se 3 loj, 3 fitore, lojën e 4. Qëtu po e bëjmë save normal. Lojën e 4 vetëm e lujna. Edhe mas të transferat jënë. Transferat kanë mukon një video komplet. Skip this match. E, 1-0, mirë pas ka fitu. Okej. Tashën finalet e kësaj kupës që ka arme në kjo Italia. O jo, best player of Nazi, po zgjellet lojtari ma i mirë. Uff, ku shë kjo? Spenjojmë këto. Okej. Shkojmë. Next, po. Janari ka mu konë me transfera i fort. Apet di një kup të Italis, ta heki me njerë. Skip, e ka mor dikush topi në ardë, po gëzohet aty. Okej. Sistem save. Se tash jënë të një... Ala njerëzit jënë të njoftu neve. Kumë ledzu në internet. Dhe me ke Master Liga e kësaj. Skip match. Po upish Milan të mjë skrejt. Një të zarë. Mirë ka fitu. Shumë jelot. 5-5 Juventusi paskaron barazime dy loj. Okej. Dita e menagjerave. Muj me hek këto. Po mdo këtë që next po. Transferat ha? Jo. Prit. A, po. No. Transfera, po alas po më jep. Këtu përshamë me bo transfera. Ok, pari 7. Sistem, save. Po e bëj edhe një save une. Qëtë video gjështu të kira më bukon me save, ama shumë edhe tash lojtar. Po du me bljat lojtarin e next. Are you sure? Po. Prit, mos kom nëj transfer, te am info jo, te am menager jo. Këta tri që shako më bleqë, s'na duhun. Kua si njo kush jën. Oke, edhe pi trejve është mirë, mi marë. Klub performance. Mirë o të shku, s'kom këtu shka me për cilë. Oke, next. Po shkojmë, nesër është që ajo ditë që kina me ble lojtor. Opa, opening day, ta shka buzi pazari. Okej, po blejna lojtar. Midi sezona. Të bo kjo me shefin. A, shka kina me blej sot? A, okej. Okej. Sot është që ajo dita shok. Okej. Advance ajo tim. Hajt tash. Uf, maj tim. Më s'pëdon di kush këto me blej. Bayern Leverkusen, po ma blejn këto. Reviev kontakt. Accept. S'pëdi. Jo, jo. Tis! A? Hajt. Po e shes pak ma shtrajt. Okej, këto s'du. Ibrahimovici është. S'pëdi. Jobe s'po du me shqit, jobe se s'po shqitet se lojtari i miro. Ky kushke? Full transfer. Central back. Central back të adhejt kuka. RB, central back mos komune, CB kom me 65, kur gjo? Okej, Rodriguez, që ky sa është? Edhe ky left back. Backat po mi lupin. Nuk po di, pazari po zijet shumë edhe ato.
O, Donnarumma. Ha? Foarte, foarte, foarte Donnarumma. Hait. Vreau dacă topul m-a lupin. Le echipă în teme. De blena n-ai luitor. A kina me ble? Cu other team. Your team. Ta shoim. Team, team jem që shoshtë. Qita kit spinjo. Këta nashta e nësi i pisenjorave. Sërq. Ok, Real Madrid. Po du me bleat Real Madrid që është taj lojtori në krat majt. Ta shë këqyru në këtu në kompiter. Real Madrid. Real Madrid. Formation. Nizet, nizet. Është në krat majt. Njoni që potemin, që potemin, që potemin. Hazard. Mune edhe Hazard edhe këto V-I-N-I. Vinicius. V-I-N-I-C-U. Qëto po du me bli? Ama i në krat djallë po lunë. Ja, djallë të zbonë, djallë të shoqa. Nashta shoqa në lo mid. Bonë mid e lo shoqa, në? Nashta majopi, në? Ik. V, opa, smuj këtu. Me pruqe tasaturën tjetër. Transferat, transferat, po bonë. Shuj se po zijet pazori. V, I, N, I, C, I, U, S, Vinicius. Ako sërq? U, ta unë kësha tezën. Se qëtë kështu që a mujna me këshu lojtar të Realit. Spania, Spania, Santra. Qaj lojtari po mduhet se shumë është i mirë. Edhe një e kësha marrë për Bayernit. Dy, jo, dy të Bayernit i kësha marrë. Real Madrid, qështut. Hajde sërq. Ha që. VVV, Modric, jo. Toni Kroos, ky mid. Për qëto po marrë? Request jo. Hajtë ta marrë për një vjetë. Për një vjetë për e marrë. Për rriti pak. Open to buy, normal. Yes. Ok. Qëto, ajo është i mirë. Isko është i mirë, po jo. Hazard, 30 vjetë. Së përdi, së përmë pëlqenë. Benzema, edhe Hazard jo është i mirë në kratë majtë me shku. Po, së përdi. Edhe kjo është i mirë, 30 vjetë po. Nuk e paska Reale që to, ha? Sanchez, jo, së përdu. E kjo është i mirë për mbrojtje poshtë. Kube qaj Vinicius, aaa. Nashta se kam bo transfer këta. Prit, që kjo sështë, jo. Jo, kjo së përduhet. Jo, kjo së përduhet. Qeko. Junio Vinicius se paskave. Qky? O, i majtë edhe i fort ko ka Franca, 26 dhe, jo, shumë shtrajt. As ky, so. Qky është, qky është i mirë se e lumë këtë fushën. Po se më duhet. Lukas, Lukas, më se ka rëmë, jo se ka, ha? Rritë, kompiteri ko, qaj është? Me emër, po. Minicu Juhinjo, Juhinjo. Se pas ka pesi qatë lojtar. Ose nuk e kanë këta në shqitje në shta. Jube, këto... Hazardin e kisha marrë, ama është plak. Casemiro, njët. Jo. Po shkoj pak... Qato, për krosin bonaksi. Po shkoj edhe në Gjermani pak. Gjermani kisha marrë një prej Bundesliga. Pi Borussia se kisha marrë qatë trivin. Që e caj gë. Dhe të bajep kështu të tash e gjenë. O, sërq. Frit. Largomi pa këto. Qatë genken. Që qëtoj kisha ble. Po kjo luna nena posht. Që kjo është i mirë. Edhe kjo. Jo, së po e du. Nuk po di, nuk po di. Nuk kena dhe shumë ko me bo shumë transfere. Partieri së pëm duhet, kom partier, beka, kom. A kumi Borussia Dortmund? Po Borussia Dortmund, sërq. Rane, rane, një gjalli eri që pep shumë golla. Edhe eri jo shumë, jo, kësë është. Me këtë, edhe këta shumica në lojtarave pas kanë shit. Sështë këj. Sështë edhe këj.
tatë në të vjeqar ishaj. Sa pak lojtarë pas kanë shitja. Hinë, ndroma ekipën, nuk po du. La Liga, Super Liga, Bundesliga, Köln, ku Bayern München? Mëse kanë të Oller, qëtu mëse kanë qitë, po që kosh Bayern, mirë është. Bayern për lypi dy lojtarë të mirë, jo dy, po disa. Ok, këta e në poshtë, Buffoni, Bayern ku ka, bro Buffon. Që kjo është i mirë. Au, pas ka shit ky, nështa me qiro, që këtu ko kam bajen. Këto e marim, po apet edhe ky krajnë e majtë po i lunë. Po, request, që shtut edhe një pak pare, që to po e marë. Që ky sulmusim duhet. Gomez, kjo është i mirë, po vend këti e kom këtë që një finë zbon. Ky sëm duhet. Ta që lujnë, që përzien, nuk po du, nuk po du, që kjo është i mirë, i ri, oh jo, i ri kjo 32 vjetë, në erë më falë, po së njerës po më duhë në kësi lejtorë, tell të gjartë central back, që to është mirë me morë se ku ka i ri. Alaba, 29 vjetë. Request, 1 year. Rritja pak, rritja, se ki pare shuki. Tash, kitë ku mi shqit lojtartë. Oke. Ky së pëm duhet. Ky është i mirë. Edhe ky request 1 year. Fijen rritja pak. Kina miliona, 16, sa miliona e kina? As parë gjitën parët. Qëtu pak përfërcu edhe që to kisha dështë Mülleri. Mülleri së duhet 32 vjetë njerë për njerë shokem së duhet marë. Kjo është i ri 26 vjetë, po... Pa e marë këto se shumë është i mirë. Kumin minus të malë. Ska më bo Champions Liga. Edhe kjo është i mirë, po së më duhet në kësi. Edhe kjo është i mirë. Lewandowski shokem... është aty vetëm Boateng 33 vjetë jo. Edhe kjo është i ri i mirë. Po më duhet njën majtë që ka me najtë. Ta shop Paris PSG. PSG formation. E kisha marrë ato tash që është shumë aktiv PSG formation 2020. Me Mbappe që ka me ne. Po Mbappe. Ngoj shuki për Mbappe. Many air, many, oh, search, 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 search. Paris, PSG, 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 PSG. Kuo PSG-ja? Superliga. Mësë është këtu të other. PSG, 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 Shakhtar. Jo, skoka. Franca, Kupa de Franca, kuo Kupa de Franca? Shko njerë. Pro, këtu so, genk, jo, Superliga. Arsenal, jo ma këta ta gjithë si bi njerë se s'kom bugjet ata që trajt jonë. PSV kjo Rusiso. Jo. PSG-ja ku obe? La Liga. Kjo e Zvicrës, Turkis, Bundesliga. P Shakhtar. Ku skoka. Opa, ka dole, shka e tu vle, qëfar Afrika. Ha? Profesion de futbol. Nuk po mui me gjithë PSG-n. Brazili, qëfar Brazilve? Prit. France, Ligue 1. Qështu të përshku në internet? France, Ligue 1. Edhe është dishka si e sarit logo, ja? Images. Dishka si një top i sarit ku ka. A, Čeko! Čeko është. Normal, në PSG me Mbappe që vse ma shesi. Edhe kjo partjeri ku ka i mirë. Edhe kjo partjeri në konë të mirë. Kjo është i vjetër, më 37 vjetë se më dutë.
Neymar, yo. Mbappe, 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 Mbappe. Skoka. Që ka rënë tavan? Mbappe, ku është? Mbappe. Ja, skoka e. Mbappe, që shkru tavan? M, B, A, P, P, E. M, B, A, P, P, E. Që ka rënë tavan kjo Mbappe? Shukjem. Te une dușmar în echip se une spui. Kylian, ta shta gje une këtu. E ke këto? Shme fshi këto? Zdu, zdu. Jo, fshi e be këto? Transferat. K, Y, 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 L, I, a, na, Kylian. Kylian, hajt tash. Search. K, Y, L, I, a, na, mire ku shkujt. Po qfar pësë gëje ekma, al futja. Ku me dit ka e kanë qit, prit, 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 prit. S'po guzoj kënena me dal. Hajt tash. Game plan, qfar game plan i lig prit atje. Jo, jo, njerë, s'kom, që tu. Ku shku na tobe për transfera? Shka o të bo, që që që? Klub performance, lema klub, ku shku mba to për transfera? A që, mirësht. Search. Që, a mu i me fshibe këto, s'po du pësë gë, al. O, s'po du. Clear, X. Jo. Rëth. Katro, eh, mirë. Ta shë shkuj. K, Y, L, I, A, N, Kylian. Gjema be, Kylian, s'po ma gjen. K, Y, L, I, A, N. Ta shë qysh me bo. M, B, A, P, P, E. S'po ma gjen edhe me Mbappe. M, B, A, P, P. Shalla e ka gjithë. Po valla, Barcelona e kanë ble. A jeni mërë ju normal? Gjash lejtar s'po mujna me bo. Ku? Hajt! Mbappe, s'po vjen. Shit, bro. S'ka më lejtar, qaq. Kur gjo? Next. Prit pak ka ekipa jeme, ta sho. Mi shit në njo. Që ose më vinë ata, pështim, babo, pështim. Ok. My team. Ok. Kjo është, asë ka me foto? A, që e mirë. Shokjem të kisha shit, be. Jo, këto, jo. Rebic, jo. Sha që një omarë, ta shë ku marë që farti. Abdush, në i kush. Rebic, kontrakt, jo. Për 5 vjetë që fakt një marik. Si të skadon kontrata edhe ty. A mu i me qit me shit? Open offers. Edhe për këto. Ky ku ka i mirë, por 100.000 po t'japë. Hec. Që ky është? Apo e qes, be? Jarita kontratën. Zlatës jarita. Me konë? Edhe këti arritja kontratën. Këti du me jam shel. Normal që po. Shkun 16 milion. Shkova me ta pa miliarda. Okej. Këto që kuj i ko 75. Nuk e di asë qëfar pozicioni u të e majtë.
Apoi șesc toa. Central back. Dișca prit, dișca o... Pășeamă, ce ce cu, pășeamă. Sovietico. Aha, po. Suso. Suso șloitoare mir. Aldini Vogel. Sapă lup. Ni milion. Piu, sons, ni milion. Ce tot mâine am ieșit? Eu, eu. Acept transfer. Abduș n-ai cur, dicuș. Aie ca? Cur s-o doamna spre ble? Ce ce to? Ce aștu ta șes? Eu, prit, ele ce to mui, ele ce to tri, at mui mi-a bo. Ele... Am hecat menier pe echipă sa? Opa. Am eca? Sunt ca ec. Ua de cu. Heț. Ce fă? Heț el tipa stroma echipă. Ta zguzei mi prec. Ok. Trălte du lăitor. Mirășt. Eta șoc. Oști pic pytja a kthe în ket këta vin. Oh, niste ni minut tu rekordu, babo. Ok. Next. Po thuis qim vin lojtar. Save. Te e non ta po boj save. Mesage. Ku gjok ta sion. Si duon po mene. Vedat Muricin. Kjo është lojtari më i dashur i Milanit. Ok. A ka north? Lojtart? Jo, këto së përguzoj asë me këshyr. Player status. Ok, mirë. Ta është ta shok këtu. Edit player number. Advanced to match, jo. Qëfar tip? My team. Shokem që se po don ty Hets List players. Apo vjen? Shaqiri këtu. Suso. A ta tjerë që e kumë le kur gjo, a? A play. Ja, kjo është asje. Kjo është atje. Po pritash apo m'vin ata lojtarët ajo? My team. S'po vin ata. Këta janë juniora. Advance search. Tash, indrej që unë e krejt. Ok. Në do të rëmë që. A muj... Aha, tash unë e që po du unë e mi bo numrat, mirë. Nishë. Nishë o ky. Ok. Tash, my team, jo, që shtut. Game plan. A o nishë i ky. Donnarumma, pse 86? Aha, prit. Qëfar numër be kia ty? 88. Prit. Këta du t'ket mi pastru. Nuk e di am vin ata lojtort. Ok, shok. Që du ne për përfundoj videon. Transferat. Se di qysh kan hec. Një zot e din. Po, lojt. Vidon tjetër të beluj, iloj pa tjetër se Kupa Amerikës, kjo e Italis po vazhdojnë. Ju doa shumë, pu që kini, bye bye. Salojtori në shita e bleva shkun, parët, si zolli. Nëse dëshironi internet të shpejt, apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.